Qytetarët kanë prit mjaft mirë, këta ka rezultu, do të thonë, edhe regjistrimi tyre për të marrë pjesë në vrap apo jo, sepse ndoshta veç e dinë qytetarët që jo mosdoshmërisht duhet vraposh që të bësh pjesë e këtij aktiviteti. Do të thonë ka pas mjaft tillë që janë regjistruar vetëm për arsye që më i donu paret, sepse e dinë që do të shkojnë për ato familje. Familja ka mjaft, cilat komuna e Mitrovicës i ka identifikuar së bashku me ne, mirë po kjo sa familjeve do t'i shkojnë mjetet, do t'varet nga fundet e mbledhura. Okay, jo do mësdoshmërisht, gjitha ta që janë regjistru, duhet me vrapua, jo. Po? Okay, e numri atyre që dojnë me vrapua, është rritë hiq apo jo? Po, numri e atyre që dëshirojnë me vrapua dhe që janë deklaru, është më i madhë se sa vrapuse që kanë qenë Gjakov. Shpresojmë që edhe sot, edhe nesër, sa është kampanja hap, të rritet edhe më tepër, edhe prezenca atyre në Mitrovicë do të ndërron të FSK-n, edhe në njëtën kohë do të kenë mundësi me pa diçka të bukur në komunë e Mitrovicës, sepse atje do të ketë edhe aktivitetet e tyre kulturore, do të ketë fëmijë të komunës Mitrovicës, në për rrugë duke dërzu një shish ujë vrapuesve, është motiv. Gjithashtu edhe pjesëtarët e FSK-s do të vrapojnë me qytetarë që jenë regjistru edhe do t'i motivojnë që do t'me përfundu këtë vrapë së bashko. Në fund në finesh, do të certifikohen edhe pjesëtarët të marrë nga një certifikat me nëshkrimin e generalit Rama dhe kryekomunarit Mitrovicës.